nuk e di për mbrem, nuk e di si dolën vonë. Nuk dolën vonë, ne dolën vonë, kur do t'juam zjarfiksit. Të moshuarit jetonin vetëm? Vetëm, ne të cmuri tjetëri. Ka i di, unë zdim shumë. Ndërkërë zjarfiksja? Si dolën, dhe ata zjarfiksis, të policijet, të. Zonja ishte paralizuar? Paralizuar zonja dhe zotrivo shumisht. Fatmirësisht ndërhyri shpejt zjarfiksja? Po, edhe i nxuar të gjalla shumë, nuk patën dëmtime. Thjesht doli ai plaku lart kati 4, atje po përtiste ndihmë, hypëm lart atje, po dera ishte e blinduar dhe s'u hapte. Edhe kisht Chelsea-n ajo komshia aty lart kati 3, kati 4, na dha Chelsea-n e hapëm, pasaj erdhën zjarfikses këto kaq. Në çfarë qendri ishin moshuarit? Jo, ishin të mëdhej. 70, 90, 90, 80. Ishin të friksuar? Friksuar normale. Panik, gjitha i zjarri madh, po i vente në dhomë me këto. Po e moshuara ishte paralizuar? E paralizuar, e shtrirë, po. Frikë, për qa frikë e thjesht vajta të ndimoja, se dhja që ishte një somur atje, se jemi të lagje, se kupton? Po në sufusja do të kisha frikë më plase në i bombët gazi, atu tje tu. Kështë ndoni se mund të këtë që në zjarë të një nga sa patë? Valaj, se di. Prate, se di, nuk kisha më kontakt më ato fare, kupton? Kjo ishte të... Zjarë ishte i purishëm? Shumë. Shumë duke ta, pamë dhe në televizor që shumë zjarë. Kjo ishte e tërë.